Veçanërisht gjatë tremujorit të dytë të këtij viti, tregu ynë financiar ka përjetuar një mungesë të fortë lekësh në qarkullim, gjë që e ka detyruar Bankën e Shqipërisë të intensifikojë injektimet. Ndërkaq, faktori kryesor i mungesës ka qenë akumulimi i likuiditetit në monedhën tonë kombëtare nga ana e qeverisë. Në të dhëna dhe sa po publikuar mbi ndërhyrjet në tregun e paras gjatë tre mujorit të dy të vitit 2023, Banka e Shqipëris qaron se injektimi mesatar ditor në përmjet operacionave injektuse të likuiditetit me maturim një 13 javë është rritur në 25.4 miliard lekë kundrejt 34.8 miliard lekësh në tre mujorin e më pashëm. Por me gjithë rritjen e injektimeve, mungesa e lekut është këthyër në vlera mbi mesatarën e vitit 2022, dhe është stabilizuar në fund të periudhës rreth nivelit 56 miliard lek, ku 36 miliard lek në fillim të tremujorit të dytë. Banka e Shqipëris informon se faktori kryesori rritjes së mungesës ka qenë akumulimi i likuiditetit në logarin e qeverisë prej rreth 32.7 miliard lekësh. 5.7 miliard lek për të cilave janë përdoru për të ullru shumën e marveshjeve swap me Bankën e Shqipërisë si dhe efektin negativi rritjes së paras në qarkullim për 6.1 miljard lek me përqendrim në muajnë qërëshor. Në funksion të operacioneve për administrimin e likuiditetit të sistemit bankar, Banka e Shqipëris ka përdorur instrumentin e saj kryesor, marveshje e anasiel të riblerjes me maturim një javor për mesatarisht 32.7 miljard lek ose 68% kundrejt 64% në tremujorën e më parqëm pavarësisht rritjes së vazhdueshme të injektimeve të gjata nga 9.6 miliard lek në fillim të tremujorit në 15.9 miliard lek në fund të tij, pesha e injektimeve të gjata nuk është rritur pasi akumulimi i likuiditetit në llogaritë e qeverisë ka qenë më i shpejtë se vlerësimet tona, nënvizon Banka e Shqipërisë.